Autoritetet thonë se djalit 8 vjeçar Felipe Gomez Alonso vdiq pak pas mesnatës ditën e Krishtlindjes. Vetëm disa orë pasi 7 vjeçaria Jacqueline Kal ishte çuar të prehej në fshatin e saj të varfër në Guatemala. Javën e kaluar, ligjvënësit demokrat situan vdekjen e vajzës së vogël për të bërë presion sekretare së sigurisë kombëtare Kirsten Nielsen, që të kujdeset për njerëzit që mbahen të ndaluar në kufi. Dëgjova të komentonit për vdekjen e vajzës. Nuk po kërkoj se për sa vdekje mbani përgjegjësi. Dua të më premtoni se nuk ka për të patur vdekje të tjera. Ju siguroj që në të gjitha qendrat e ndalimit, emigrantëve u kushtohet kujdesi i duhur, tha sekretarja Nilsen. Ajo tha se kishte dhënë orientim për marrjen e disa masave të jashtëzakonshme për mbrojtjen e emigrantëve, përfshir analizat të reja mjekësore për fëmijët. Autopsia të regoj se të dveqari Felipe Gomez Alonso kishte qenë me grip kur vdish në qendrën kufitare në shtetin njuk përëndimor të New Mexico's. Me gjitha mjekët thanë se do të duhet të bën analizat të tjera për të përsaktuar shkakun e sakt të vdekjes. Ndërko, mbetet e paqartë së mundja që shkaktoj vdekje në vajzës 7 vjeqare Jacqueline Kallë. Agjentët amerikanë të imigracionit thanë se para se të mbërinte në kufirin amerikan me taatin, i cili po vinte për të punuar në shtetet e bashkuara, vajza nuk ishte ushqyër si duhet. I ati tha se kjo nuk ishte që e vërtetë.